Teres e Dili, ju përshëndes. Kam ardhur në Ferras, në fshatin Ferras, kam takuar Eda Toskën, e cila na ka bërë dhe kafe në sot të mëngjesit. Mirë se të gjeta, Eda. Mirë se erdhët. Kënaqësi që na pritet këtu në oborin tënd të bukur, mes ullinjve, për të mësuar diçka më tepër rreth jetës së saj këtu në fshat. Ndryshe nga Tirana, nga metropoli, ku sigurisht stresi, ritmi i jetës, zhurmat janë ato që na stresojnë ditën. Ka të mira dhe të këqijat e veta. Normal. Por edhe këtu në fshat, me thënë drejtën, më pëlqej ka shumë. Merret me ka një ferm lopësh. Po, kemi një ferm lopësh. Prej sa vitesh? Ti administron vetë? Po, për momentin prej disa vitet e fundit, më administroj vetë pas një aksidenti që ka pasur më. Është, siç e theve vetë, e lodhshme, por e kam kënaqësi. Ka, si të shkeni, ka Tirana të ullit e ngritit e vetë, ashtu është dhe në fshatë. Mm-hmm. Por qëtësia është pak më ndryshe. Të citërimat e zëshve, normal. Kjo aeri pastër, mes pemësh, mes lulesh, mes barit, aromë livadhi. Tani, në mund po pëlqen shumë. Nuk e di sa strapacuse, sa loshme është dita jote. Më thuaj, si e njës ditën ti, ku fillon dita jote? Atëherë, dita ime fillon... Shumicën e ditëve fillojnë në orën 5:30 në 6, që jam në këmbë. Pakicën e kohës në orën 5 të mëngjesit, fillon dita ime, filloj me kafën e mëngjesit, pa kafe nuk më hapen si të fare. Edhe fillojmë hyrjen e parë e bëj te ferma, te blektoria, pasi që është puna e parë që ato, si që kemi në kafën e mëngjesit, ato kanë ushqimin. Pas e fillon mjelja. Ke punëtor, i mjel vetë, me familjen, me motrën? Por, zakonisht punojmë vetë. Por kemi dhe punëtor sezonal. Kur kemi punëtor, unë merrem gjithmonë, sepse në kohë fushate, nuk arrit dot që të rrim me një vend. Po nuk lëvizat, menaxhoj punët e jashtme, në fjalë nuk... punë të brëshë pesaj që do hanë, që do milin. Vështë që punë të jashtë në ushqimi i po, lopëve, menagjimi, jo, menagjimi i gjithë oborit që ka ushqimin, po ka ullin të gjithashtu, po, ullin, parcelat e tjera, po, ku i ke larkë? I kemi larkë, kam me qëra, administroj prej 60, 70, 50 hektar, kam pas rastet 25, varet, nga viti, varet nga blektoria. Tani jam në rritje të blektoris, ishte një periudhë shumë e vështirë, këtonë qumë që ishte shumë pak, ka ullit e ngritet e veta. Ndërsa, ta në këto vitet e fundit, jam duke i shtuar sërisht, pasi mas aksident që ima të bërë, ima la me gogja numër, fillo duke u reduktuar, është pak e vështirë për një femër vetëm të këpull. Pra ti je e vetme në një fermë kaq të madhe, me lopë, që administron çdo gjë vetë. Vetëm. Punon edhe vetë. Vetëm. I mjel vetë. Po. Kam ushqimin gjithashtu. Po, kam kam edhe njerëz miq, pakica. Normal që ma bëjnë të përditshëm pak më të lodhshme. Ka dhe njerëz pasaj që ma bëjnë shumë të lodhshme. Mm-hmm. Punën dhe të përditshëm, por kam edhe njerëzit e mi që punën hera-herë ma bëjnë pak më të lodhshme. Mm-hmm. E jemi këtu që ku jam. Dhe i falenderoj shumë. Atëherë, unë jemi dy motra dhe një vlla, kam dhe prindrit, vlla i ri në Angli, i gjithë investimi është me fjalë familjar, kemi nisë nga vitet 91 këtë fermën, dhe ka investur vlla i, unë administraju si që thash pak më përpara, mas aksidentimet, dhe kjo. Pra, dita jote fillon dhe mbaron këtu në fermë. A ke një orë të lirë dhe çfarë bën? Kur gjen pak kohë të lirë, ke dëshira të tjera, pasione të tjera, hobe, po, kam mbetur peng diçka nga fëmijëria, nga mosha po, më e vogël. Po, gjithmonë kam pas dëshirë të vazhdoja shkollën e lartë për ushtarake. Mm-hmm. Por që ngeli në auton. Thjesht ngeli një dëshirë. Pastaj kohën e lirë mundohëm edhe kur nuk kam kohë të lirë, të gjej pak për dike që ka nevojë për mua në atë moment.
Kohën e lirë më pëlqen shumë të udhëtoj, por që nuk kam kohë. Ke qenë ndonjëherë jashtë, ke bërë ndonjë udhëtim, për shembull jo, te vllai në Angli, ke shkuar ndonjëherë? Nuk në Angli nuk hy dot. Por që jo, nuk kam dalë asnjëherë, nuk kam pas jo mundësi financiare. Nuk kam pas kohë, për shembull ose punën time nuk mund nuk e menaxhon dot dikush tjetër që pasi që edhe prindrit janë pa qef, i matë. Nuk është se me fjalu rikuperua mas aksidentit që po, unë mund t'i lë vetëm për momentin edhe pra, je me shërbimit ndaj babit edhe po, administrimit të femës. Po, është çdo gjë do komunitet. Po, ne do edon ti të mirë me shëndet e fortë edhe po, që ti administroj mirë gjërat. Jo, do ti nuk parasmurem, por ose ka vuj pak nga gurat në veshka, por që kur kam njohur doktor Yllin, të kanë ndihmuar për të kaluar. Nuk kam smurë asherë më. Ke shoqe këtu? Pin një kafe, të vin këtu për shkakun në tryez, në obor. Që të kem shumë shoqe, nuk mbase si menaxhoj dot unë. Por që kam. Kam. Edhe në kohën e lirë dal. Takohesh me to. Takohem. Pavarësisht se atë dikë që kam pas më të ngushtë, më fjalësh martuar dhe tani e takoj pak më rrallë. Më rrallë. Ndërkohë ti je 40-tat apo jo? Po, jam. Nuk je martuar. Është jo. Gjithja jote apo? Do ti që kur ishte koha që për dikë që ja vlente, është kjo që ka për momentin pak më shumë nevoj për mu, është kjo problemi tjetër që ka pak nevoj më shumë për mu për momentin, hëse ka ko, edhe i këm vitet, por që nuk e dim, basë jam unë tipi vështirë, nuk vendos dot. Nuk vendos dot, ose që nuk i përshtatëm dikujt që mua më pëlqen, po atë ke frikë se ndoshta ai person do të shkëpusi nga jeta që ti po bën dhe që të pëlqen dhe që ke investuar jetën tënde, si të thuash. Do dëshiroje ta ndryshoje jetën tënde? Ta ndryshoj totalisht, jo. Por duke njohur Edën që jam, diti menaxhoj me fjalë situatat, menaxhoj aktualen që jam, të menaxhoj dhe atë që unë do mundem të të menaxhoj dhe atë që dua unë të krijoj për shkakun familje ose diçka me dikë. Në çështë do të krijoje, pra je në plan, e ke në plan që ti të martohesh një ditë, të veshësh fustanin e bardhë, të kesh fëmijë. Po. Kam qef të kem katër. Katër fëmijë. E kam pas dhe këtë ndër gjithmonë, por gjithsesi nuk i dihet. Jetës së njerëz do ti para në mrapa. Çfarë do doje të ndryshoje tek vetja jote, tek jeta jote për momentin? Të ndryshoj të kjeta ime. Se din që fëse do të duhet ndryshoj atë ditë shka. Jam mirë, nuk është se... Eshte lotë. Ndi është mirë me punën që bënë, me jetën që bënë. Po. Moshatarët e tua, fjela vjen në qytet, nëse bëjmë një në krasim, në këtë mosh, kujdesen, dalin, kanë pasione, kanë po, ëndrat e tyre, kujdesen për veten, shkojnë në parukeri, bëjnë masaj. Po, nuk është se Eda, do doja të investoj të vetja im këtë pjesë më shumë të luku. Nuk është se, nuk jam shumë, ose të këto veshjet luksoze, gjërat, bluze, versace, e këshu, jo. Nuk e di, jam tipi thjeshtë. Për shumë edhe kur dal, ose makinën, nuk e di, jam mundem, se shë se jam shumë, që kam pas unë magazin vllaj. Je një shofer e mirë. Që kur ke mësuar makinën për herë parë? Ku ke ipur? Jo, për herë parë kam hip në traktor. Në traktor. Plugim, po. Në plugim. Rria gjithmonë mas babit. Gjithmonë mas babit, në plugim, frezim, traktor, pastaj fugon, kamion. Ke nga të gjitha këto. Po, po. Shofere me disa patente. Me fjalë me lodhur dhe tani them kështu, o Zot, kur do kem dikë? Që unë mos nga së makinë të rikë të e të shplodhe. Ja, pra një arsye, pse duhet të martohesh? Jo, edhe gjithmonë janë veshur thjesht, nuk është se më pëlqen të... Me fjalë, dua të kaloj dhe jo të këthej në kokën, ti ki këshu e pa dukshme, sërse, për këtë pjesë. Në qofë se do kisha ditë që ka që në tush ku të ti investosh, këto më mirë të jabë dikuj që ka nevoj, se sa të shkoj,
Se, me sa di unë jam pak shumë të kushtueshme, nuk e di, është e vërtetë. Absolutisht po. Po. Nuk, më mirë ja fal dikujt që një ditë do më falenderoj dhe do bëj një shkolla, do shkoj te doktorja, do bëj ai personit të diçka që është për jetën e përditshme që i duhet se zbë, se sa unë të shkoj në parukeri, të bëj ca dhe të bëha më e bukur, a ku di unë? Nuk është Nuk e shikon si të nevojshme dhe tërësishme të dhe si të domosdoshme. nevojshme, por që vetja do mirë me fjalë të mbash vetën është edukat, por me punën që unë kam, nuk mund të shkoj tani në parukeri për momentin të bëj si shumica e femrave Edhe të që shkoj është tek edukate e firma vetët, të merrem dhe me po, do lotët. hipi lart traktor, ose do vesh kominoshet edhe tani me buzë lyra aty edhe me qerpik, se normal, dhe mua më pëlqen të dal, po kur dal, me fjalë, takoj dikë që jam në shkoj në qytet, jam veshur si që del, me fjalë që ke punë, dhe takoj dikë që më ka njohur me kominoshe këtu, dhe mua, po ti që ke tjetër, po mi, dhe shumë Që nge më bukur kështu. ti më ke njohur edhe në këtu të kjo pjesë, këtu jam edhe tjetër, me fjalë Ne kemi ardhur të njohim edën e fshatit, edhe edën në e fshati ferasit, këtu në jetën e saj të të fshatit, të përditshme. përditshme, dhe tani shpresoj të ta prezantosh me fermën, Po me punët patjetër. e tua të Të përditshme, se si vijon përditshme. dita jote, se nuk dua dhe të të vonoj, se e di që është ngarkuar si Po. ditë, ti e çuar që në pesë pa një çerek sot, Po. për të na pritur dhe ne këtu në kafen në oborin tonë. Shkojmë tek ferma. Patjetër. Niki, vetëm ndërtim është 1750 metra katror. Është proces legalizimi. Atëherë, ky është traktori i babit. Me këtë e kemi nisur fermën, vitet 91. Tonë, kemi fillur me 5 lop, duke arru duke u shtuar. Kjo është pjesa që unë vë ushqimin e lopëve, tani e mbledhim, Atësin e madhe. po, manë 13.000 dëngje, brenda. Rrugica që shkojmë për të ferma brenda. Punojmë gjithë majnë, Tani për në gjithë maj pra dimër. Po fillon tani në korrja, maj mbledhja e fillojnë, ushqimit. po mbledhja ushqim, fillojnë korrjet, një pjesë ta bëjmë silaj për lopët, një pjesë e bëjmë dang, sepse është dhe ushqim qumshi dhe ushqim, me fjalë no, lopa ka dhe nevojë për thjesht mbushje barku, si që hamë në buku, nga ka ushqimin e fatë. Kjo pjesa këtu është patoku, në moment, po, sepse lopë kam nevojë për diell, pjesa këtu, quhet Pra, kur patoku, ju i nxirrni dhe ato që ndrojnë, po, lëvizi, në pinë. lëvizje, pinë ujë, ushqimin ja hedhim të vëndi vetë, po, Sa herë në ditë i nxirrni për tu jo, mbar diell për tani nuk e kemi ushqimin? nxjerr, fillon kur mbarojnë sezoni shirave, që s'ka më shira, i nxjerrim këtu dhe i mielim, po këtu i mielim. Se faktikisht mirë është kjo sistemi stallës që fermës që ne kemi, është sistemi që ka ngritur babi. Ndërsa tani janë më të përparuara fermat, janë sistemi zgjidhur që kanë po, Në kanë farë mënyrë e ke zëndësuar babin, çdo gjë po e mirë me po, menaxhon vet. po, shpejt që 13-14 vjeqe, në qëfë se i matë ose dikush tjetë dhe më thoshte për këtë edën që jam sot, jo, nuk dhe ta bëja do thë ajo s'ja meda, edhe traktorin e kam sur më ka i babin, traktor me zarë, jo, s'te bëj do 13-14 vjeqe, nuk e bëj do, hip, në traktor, bëje këtë, bëj plugimin, bëje frezimin, a i mi kam sur gjitha, e më thoshte gjithmonë që jetës nuk i dihet, Je shumë mirë sot këtu, nesër s'dihet çka ndodh, po të paktën i di, je dikush që ti mundesh ti përballosh. Edhe me ato që i mat më mësove përpara se të bëte aksidenti, në vërtetë që unë munda të jem ajo Eda që ai Dëshiroj të jetë. dëshironte. Dhe jam këtu që jam sot. Gjithmonë e kujton kështu Po. nostalgji atë periudhë Po, që më ti merr kaluar. ndonjëherë malli shumë. Përveçse se është pa qef. Më merë mali shumë për ti marë mëndë, për, sepse gjithmonë në darkë, më livemi, edhe dhe në planet për të nesëmar, që do bëjmë Do nesër, këtë i referon si, si ka ecur po, dita, si shkuan gjërat. pra, gjithmonë kjo A ka është. ndodhur ndonjëherë me fermën që kujtun t'jenë subur lopët, apo t'ke Po, kaluar ndonjë sfidë, si e ke përballuar?
kemi kalur goxha sfida, por para tre netësh kemi kalur një tjetër. Mund t'ju tregoj, janë ne marrim lakrat që nuk shiten, lakrat e këto janë ushqimet që po ushqimet që ne i përdorim tani po? Për lopët. Edhe nuk i kanë shitur fermerët e tjerë, nuk u ka hecur që i shesin për njerëzit. Unë i mora për baktit për lopët. Dhe do t'i muhel mua tufa për mbrëm. Wow. Muhel mua, mbasi... Nga lakrat që... Po, nga kjo, me fjallë... U kemi hedhur te masë, u kemi hedhur shumë. Po, nuk... Qëfar kishtë e brënda që... Dë gjo, lakra nuk ka si gjë, është shumë e mirë. Është lakra që fermerët tanë mbjellin për ne, që t'i konsumojmë. Nga që rat tregu, gjuna, a këton, ka hargjon bi 4-5 milion lek fermeri në fjallë që unë i ka marrë për baktit, i japë një shumë të vogër. Kur më thonë që do t'a marrë shlakrën, sa do më japë, më vjen tur. Si mund t'i thëmë unë ati të t'japë 100.000 lek, 150.000 lek, 200.000 lek për 2 lym, 3-2 lym, që aje e ka mbjellë, ka investur mbi 5-6 milion lek. Dhe nga që u hodhëm shumë, s'ka si gjë, është shumë e mirë. Thjesht ëngrën shumë muhel mua dhe kemi ndejtur nga ora 8 e darkës, 7 e gjysë e darkës, deri 6 të mëngjezit, duke u bërë sërume baktive, lopës. Me fjalë ishin aq shumë sa s'dija këtë gjë dhe kush më dhimbse. Doktor, jo, veterinerin. Veterinerin. Jo, nuk bëj dot vetëm atë serumin që duhet të bëjnë gjak. Atë s'bëj dot, kështu të tjerat i bëj të gjitha vet. Pra, gjithë kjo sasi lakrash po, është stok që u ka mbetur. Stok që i ka ngel fermerve pa fshitur të lushnjës dhe i ka marrë unë për lopët. Lakra nuk ka asi gjë, a kupton, nuk është se nuk është shitur sepse ka diçka lakra. Thjesht nuk ka treg. Nuk ka treg, shitën fillin pak me 300 lek, 200 lek fermerët para një muaj, dy muaj, tani nuk ka më treg. Veterinerin e pyeta dhe du t'jep me sasit kufizuar. Ok, shkojmë brënda të rëtek. Po, me fjallë, kjo është sfida e fundit se ka pas... Se ka pas të tjera, po, po, besoj. Po. Për shumë, janë disa lopë që janë lopë rendimenti në lindje, kur lindin, u bije damlaja, i thëmi ne nga... Edhe, du në veterinerë, du në doktorin. Dhe ato. Që në kanë njësoj të gjitha një ratë? Shumica dominon Olshtejn, Olshtejn, Gjerman. Gjerman. Po, tjerat janë Olshtejn i kryqëzuar, lopë që ka pas babi, fermën e babit, për para se të menagjoja unë. I kryqëzuar me Olshtejn. Kurse... Pa këtë dhe qingja? Po, kemi pak, sa për këshu... Për hobi, jo, thjesht për hobi, sërse... Për të plëcu pandin në qatit. Nuk ja di fare, nuk ja di më pjesës imtave, baktit të imtave. Ani jemi në rënje, se nuk janë më pleja. Pleja në i themi kur janë në lindje. Tre mujë është në parë, që lo parë është në plej, ka rendimentin e qumshit. Ndërsa tani jemi pak në ullje, në rendiment, në sasi. E dërzojmë në... Qëfar bëni me qumshin që... Po, e dërzojmë në bagjo, vim bagjoja, në tank, e ruajmë në tank, gjatë ditës, dhe... Sa e mërë bagjo, sa leke e mërë? Atëherë, na i kanë hullur goxha, qumshin, edhe nuk e di në qëfë se arrin të ullin prapë. Thjesht këthehemi aty ku ishim për para 2 vjetësh, si fermer, jo vetëm unë, të gjithë fermeret e tjerë. Ti bje sa është litri sa? Për momentin 650 lek, apo në kemi pas 700 lek, 730 lek, por fillojnë tani menaxherat e fabrikave, na bëjnë atë, na bëjnë mujore, se sa ka rënë mistri, se sa ka rënë gruri, se sa ka rënë soja, kështu që edhe qumshit do të hullet. Por nuk llogarit fare gjërat e tjera, nuk llogarit kostet e tona, lëre punën, se puna jon familjarisht nuk llogaritet, s'llogarit punëtorët, nuk llogarit naftën, nuk llogarit asgjë tjetër, dritat, asgjë.
Ndërko, një punëtor që ti merë për të të ndihmuar, për ti mjenë, për të kujdesur për lokët, sa e paguar? Atërë, punëtorët, për shëmull, punëtorët sezonal pa 25.000 lek, 30.000 lek, dita nuk të vinë. Për shëmull, do ngrit dëngjët e fermës pa 400 lek, një dëngë, po në kam 8.000 dëngje, 9.000 dëngje. 9.000 dëngje për 400 lek që e ngrit punëtori, po lidhjen, që do bëhet lidhja, po transporti. Kështu që bagjët, fabrikat nuk i bëjnë këto llogarit, bëjnë llogarit vetëm fund fare se sa merr fermeri. Edhe kështu që na e kanë ulur qumshin me këtë lloj çmimi që e kanë tani, ne dalim kështu. Jek. Po, jek. Një ndër fermat që ka qenë dhe si shumica e fshatarëve që i kanë hequr. 80% e fshatarëve i kanë hequr. Unë jam si të thëmë, jam zvarrit dëri për para 2 vjetë që i këshim atë shmemin. Do thushti pse? Maja fermën, puna babit, mundi jonë. Tu në zonë, ka fermat të tjera si ty që i menagjojnë që kanë lopë dhe shesin që mështë? Dëgjë, është vetëm një ferme ma dhe në Grabjan, edhe unë jam këtu. Nëse një ditë, Eda, kjo punë nuk dhe dhe eci, si dhe dhe e ti, edhe nuk dhe t'ja vlente, me që do mere? Qa ke menduar të bësh tjetër? Sinqerisht që se kam menduar asnjëherë. Me fjalë çfarë do bëhe në qoftë se nuk do bëj punë tjetër. Këtë punë. Për çfarë punë tjetër? Çfarë do mendoje? Për punë tjetër. Se dhe, jo, për asnjë lloj pune. Më pëlqen. Më pëlqen puna që kam. A, është e lodhshme. Por më pëlqen. Ja vlen? Po shpër në fund dhe fitimi që ti ke? Me këtë, jo. Mundi, jo, fare. Por është ajo që nga doja nisësh, nga zero, ku do shkosh, po janë këto, po është kjo, me fjalë gjithmonë do bësh një zgjedhje që është më e mira për të gjithë. Jo një zgjedhje unike. Asnjëherë nuk po flasim për një njeri që i gufo, me fjalë zemra, pompon, jo thjesht gjatë, nërsa për të tjera, të s'po. Bukur, ta një është momenti që ti të punosh dhe të kalosh të shërbimi që do t'ju bësh lomëve, ne do të ndjekim nga pak, do të në cilën momentin e të mjelja, apo... Po, ta një jemi në momentin që ne duhet të hedhim ushqimi, dhe si sa thash, u helmuam për para 3 netësh dhe i reduktuam pak atë sasin e ushqimit, do marim karocat dhe do fillojmë hedhjen. Po ndërkohë, duke qënë se kanë kaluar kësë situatë të vështirë, nësore, qumë shtityre është i dobishëm, i vlefshëm? Jo, jo, është i vlefshëm. Jo, se shpërdojmë. Për shumë, helmimi kalon në gjakë, nuk kalon në qumësh. Dhe në qëfë se ti nuk i jep ndimën e par lopës, ajo ngordh. Nuk e ka se helmimi i shkon në rendimentin e qumëshit. Absolutisht, jo. Nuk e ka kushtuar një lopë? Dhe nga i ke marrë? Atëherë, filloj me këto që i ka marrë në vjetor, ishte momenti kur nuk ishte hequr të vëshëja në Dogan, i ka marrë nga 3 milionë. Kurse pjesën tjetër e kam rimont të mijat, janë lopët që mi kalën babi, të fermës. Ke këtu ato që ti ka trafikuar babi, që me të cilët e ka nisur? Po, që e kemi nisur, po, është kjo këtu, është ajo aty, këto janë rimont të racës, të fermave, të kooperativa që kanë qënë atëko. Është, po, ajo racë është kjo. Kjo, ajo, është ajo atje fundit, me fjalli kam kështu, tjerat janë pasaj të blerat, rimont. Si u thretit e vërnema? Zakonisht, kur blej tek dikush, i thrasë emrin e personit në fjallë. Kurse, kështu i kemi me numra. Si personit që të ka shqitur? Po. I thret me emri që ati që e ke blerë. Pra, nëse do të blijet e unë një logo, më trisje një kilo. Niki! Shumë e bukur kjo. Përshë. Mi firin qik e emra. Ti thras qik për kush do më gjejtë të zëmrojt. Këte këtu e kam blerë të dikush që ka një fermë në mos gaboj në agim.
Pas ka edhe i thrasë bledi. Bledi, kjo është lopa bledi. O, bledi gjoje. Këta e kam blerë në babunj dhe i thrasë bani. Bani. Kështu që këto tjerat nuk po i përmend, e lëmë me kaq. Mos janë në lopë vipa, moj. Kurse këto janë pjesa që janë të babit, të fermës tonë, janë të kryzora me Olshtej, gjithë është rimonti. Janë të tabanit. Tabanit. Du në ushqimin tani, po fillojnë, po t'i ushqim. Po. E gjitha kjo pjesa, po vetëm këtë që po mbush? Këtë që kam bler? Këtë që kam bler është... Janë dy dylëm. E të mendosh të sa e... Sa është lodhur ai... Sa është ndeshme, sa është lodhur fermeri e para, po. Dhe sa është ndeshme është lakë e barë për... Për njeri, po. Ti e përdor dhe vetë? Po, e, po. Po, e përdor edhe vetë. Po, shemë, se ka jemi bleti, bleti. Lopat, monda... Kuk bardha. Bardha, ke bon të emra. Me mjelse, po, normal, jo, nuk kam më me dorë. Ajo e fundit e ka emrin qeni. Qeni? Po, edhe ja kemi vënë për arsye se... Shpejt, kur lindi, që po e mili, edhe po e mili me dorë, se ishim aty për jashtë. Edhe bidoni 60 kg që ishte me qumësh. Ishte mbushur, tjetri ishte sa kishte filluar. Milim lop dhe ku shkojmë ne të mbushim atë që ishte pa mbushur, shiko tjetrin bosh. Ne tani shifshim ku vajti qumshi. Edhe tani shifshim njëri tjetrin sy ku vajti qumshi. E mirë, po milim tjerat ne nga vajti qumshi, nga vajti bidoni 60 kg, o kush s'kishte gjë të derdhur në tokë fare. Kur shikon ne, pajtit e bidoni tjetër mikja, na, qumsh, ne pinë të kjo. E pak zot dhe më rëgjeni. E dhe më qeni. Jemi kështu. Për shfarë zjeni më shumë? Dë motrat dhe vla jemi. Për shumë lë posh këput një halk, binë gjithë të dy të tjerët. Jemi i zinxhirë. Për shumë lë pora kjo bie unë, nusë egziste fare. Pora është unë edhe kjo, pora vlaj ne gjithë, jemi të lidhur njëri me tjetër. Debatojmë zakonisht, për shembull, do bëjmë këtë sot, ose do bëjmë silajën, e kemi vendosë si vjetë do bëjmë silajë. Edhe po të prishe... Silajë është qëfar proces? Procesi I që jo... I mbledhjes ushqim? Po, aha, procesi. I fermentuar dhe është ushqim qumshi. Ani po të prishe do më thotë kjo mu... Të thash, po, të thash, u helmun lopët, të thash që u hodhe shumë i thash. Po mirë ta kjo e të jithu vetë, një tjetë. Vetëm kjo është zënë punës, asë gjë tjetër. Në momentin që lopës i bën larjen e gjoksit, ne i thëmi gjoks të gjirit, ajo e lëshon qumshin. A kupton? I hapen damarët, edhe e lëshon qumshin dihet më kështu. Kurse kur e mjel kështu pa larë për vetë shpisllëkut, nuk e lëshon qumshin, nuk i hapen damarët e gjoksit. E fjalë, ka procesin e vetë. Dhe, po ta lajmë tani. Kjo është një ndër lopë më të vjetra që nuk kam qef ta heq, ma di është dhe me defekt, është ka ngelur me tresis në momentin që lopë të lindin, ka shumë prodhim,
dhe kur nuk je shumë që e lënë dorë të punëtorit, atë ditë nuk vjen vetë, zë mastiqe dhe ka një problem, ka ngel me tresis, po nuk e shes nga që është babi. Në shetë. E di pse, nga që nuk milet në drek edhe nuk do, me fel, milet dy herë në ditë, në qesë edhe në darë. Sa minuta të mas për të mjen një lopë? Me dorë? E. 5 minuta. 5 minuta, mbaron. Po, unë që mjen. Që mbaron, ku së dhjerë më shumë është. Që nuk e lëshon ose që kam mbaruar. Procesi më hajde duke të bugatit të më godasi, më duke. Lere, bollë, tani. Edhe këtë punë e mbaruam. Po, e mbaruam, qumshin e kemi gati. Jo, për nevojat tonë, për zakonisht në salcën e kostit e përdorim më shumë, bën motra, edhe bja. Këvëndi këtu, që është patoku i lobëve, kemi ple. Edhe nuk është me kasht, është që ne këtë e përdorim për pëmët, i hedhim u linjve, që allë pëmë është trëndafilave. Nuk para përdorim se e shofim se qysh po janë plerat që po blejmë. Dalin gura në vënd të plehut. Ani të shkojmë të ullinjët. Shkojmë edhe blejmë plera nga 100.000 lek. Kujtali, gura. Gura janë? Gura. Vëjnë? Po. Se ja hjetanash dhe jo në vëjnë pare? Se e djek. E djek. Nuk është se është ulli, zakonisht ullinjve të vegjil, u ale me thesë, mbush thesin, përse këta janë në gjatë të mbën dhe si vjetë kanë zënë. Pas kanë shumë? Po, si vjetë kanë zënë, si vjetë. Vjetë nuk është se patë nga që prodhim. Edhe këshu vazhdojmë, dërë zakonisht, nuk është se i bëjt gjitha vetë. Pastrimin po, pastrimin e bëj vetë, të lastarve, dhije hoqa ca. Kurse këtë, marim edhe kur gjejmë në i punëtor, që na, se s'na del koha. Vita, si punëtore? Jo, nuk ka. Keni munges? Kanë ngel munges. Nuk ka njerës? Jo, nuk ka njerës, ka një ikur. Merë malit shofësh fmi. Nuk ka njerës, ka ngel vetë moshat 60 vjeç, 65 vjeç, 55 vjeç, posh nuk ka. Merë malit. Sa banor ka përsi shpera si? Ka një ikur shumë, nuk, tani nuk e di sa ka ngelë. Ka një ikur shumë, njëta ka një ikur. Fillojmë korjet tani.
të hjonxhës, a? Po, fillojnë korjet. Duhet kisha filluar, po mora me mbjellën e mistrit. Molla mistër për silazh. Ta provosh? Po. Që të ndihmoj pak. Sa do pak. Ash. Pra të hjonë në rënjë, dhe të gjithë nga pleu. Pra, të gjitha... Pleun e baktive, të lopëve dhe të... Dhenve ju e mblithni dhe e përdorni për tokat tuaja. Po, pleun e deleve dhe të lopëve e mbledhim e bëjmë kavalet. I japim zakonisht në njeriu ton kushdo, pasta tjetrën e bëj ja hedh tokës time. Me traktor dhe me rimorqi që është vetë shkarkuese. Edhe kështu vazhdojmë gjatë gjithë ditës. Po, pastaj fillojmë punimin dhe vaditin kur ka nevoj, sepse vaditin. Tani që fillon edhe vapa, duhet jetë me lodhshme puna jo. Po, është me lodhshme, normal që është me lodhshme, për ka çdo gjë ka të vetë. Me kënaqësi, me lodhje, të gjitha nga pak. Unë e di që ti duhet të largohesh, se pret puna Edon, kënaqësi që u takuam. Faleminderit. Ke një mesazh për gratë, për zonja që na ndjekin, për ambisat që na ndjekin, po, qoftë në fshat, qoftë në qytet? Po, kam një mesazh që të ndihen mirë me vetën e vetë dhe me atë që bëjnë, edhe mos të mërziten, sepse sa do që të mërziten, çdo gjë ose do kaloj, ose s'do kaloj. Dhe nuk sjell gjë të mirë, fare. Të ndihen mirë me atë që bëjnë. Dhe të falin sa më shumë dashuri. Të falenderoj shumë. Punë të mbarë. Faleminderit. Eda do marri traktorin tani për të këtë po, do ikim të tokat. Gjithashtu, faleminderit, jeni shumë të mirë. Do të vim prapë. Mirë, mirë se të vini.